Kosovë, urime vizave. Shona me kujdes këto vizave. Shona jena mirë. Jona kalon një mirë vizë në Gjermani. E këto atje përpara që më konë vizë, a konë dyshe në Gjermani e astej. E sot të dyshe. Nuk ko Evropa të këtë përpara. Të rje e boqet. Unë që kom dorë. Zvicër e Gjermani e kom bo këtë kushet. E kom bo. Edhe tash mirë mendon mu të ti mirë. Ama me punu nuk keni nevojë me punu. Ja. Ama Kosova është mirë. Edhe Shqipëria, edhe Maqedant, Maqedonia, si thonë Maqedonia. Ama a bëtë dhe këto? Ama mo dhana një vend një ujë. Ama që do me pot në krenarinë e juaj. Pa krenari tonë nuk bën me pot kurgjo. Ama shola ka le dhe mirë, apet Kosovë ina, keni me konë këto. Apet keni më kësi, më të dëtë. E, me gjallë, që të vra të një, të një a konë dyshe, të një a konë ma e spekt, e më ka kejtë. Ama tash, ama tash mami ka më konë. Mund të ditë pa, po e kena si për do të mirë, po e kena. Edhe ma mirë se Kosovë s'ka. Apet, apet, po t'jo e ki që pesku. Lumi, ja i lumi që kësijet kësu. Me punu me tonën. Unë si venet s'ka. Amo Kosova e ka të mira që ke të mira e ka. Amo Kosova e ka që me lule, me darafila me ketë. Amo veni mirë s'ka. Sikur Shqipëri, sikur Kosovë, sikur kudo me tonë, ku jeni të to. Amo do të më këzi Kosova pes, qoj veni jetë, veni e ma i mirë. Ma i mirë që është Kosova, Shqipëria, Maqedonia, ku janë shqiptarët. Ama që një popri ma i lumtur në botë. Ama atë ekonomie në bëfuni me ekonomi e di që ekonomia është pak ma thet, ama Kosova, Shqipëria, ku do që i shqiptar, Apet keni me anë këto. Që Kosova edhe Shqipëria mos harani me anë. Mos harani me kësit. Të mos harani me në tujë me anë. Keni kujdes ka po, shka po bani. Sikur Prishtinë, sikur Ferizaj. Na jena të lumtur në vend tonë. Ani e Zvicër, Maqedoni. Hani, çka një më të ditë? Shëtitja, më ma e mira. E që ki pare. A momenti ju anë ma e mire. Po këto bo mos për i përket. Ama Shqiptari, emër shqiptar, që jena krenar. Ama krenar era. Krenar, krenari është. Ma e mirë se Shqipëria. Ma e mirë se Kosova. E shqiptari, e këto ka vend me punu.